Ona desem për temën. Po. Më vëra. Andra ime ishtë është që të mbohet realitet. Aha. Të flas me djemë të mi. Edhe të jenë mirë me shëndet. Po pse, ku i ke qënë ndi? Gjithashtu dhe unë. No? Ku i ke qënë ndi? A... Pa kam tregu i heri sërin kur kam folë para shumë vitesh. Po se mba e mënë para shumë vitesh? Unë s'pa e mënë që kena hëngër djemi zemër t'i s'pëllu ma shumë vitesh. Jo, nuk më zidhe me kështë. Aha, qarë, i ke qurën t'jasht? Jo, një e kam jasht, një e kam këtu. Po pëse s'ke? Në Shqipëri, po nuk flet me mu. Po pëse? Ma kujto pak pëse? Jam e divorcuar. Po mi që e divorcuar, d'akord, po pëse s'plasin kale majtë, që shpuna? Nuk don. Po një arsye ka, e ke pyt pëse s'flet me mamin ti? E? Po, e që... Arsyet janë shumë forta. A, vërtet? Pa. Do me thënë, ti e divorcuar për arsye të rathje, besa, e bëja? Unë jam, kam 20 vjet e divorcuar. Po, e divorcuar për arsye të rathje, e bëja? Jo, nga ana ime, po nga ana babës vetë, e bëja? E i sot së mle. E kape babën me i tjetër, e bëja? Po, ti pëse, i leja, po... I bindë e gishpia. E kuptova. Dhe do me thënë, ti u divorcove? Po. Po ka bërë gjyqin? Po, unë kam qenë martuar këtu në vilë dhe im shojnë ka vdek, ta kam të regu historinë. Po se ma e mëndë, mi zime, unë vazhdojtëm se ma e mëndë i vazhdojtë, ta kam thonë. Shoqe, kam të viti që kam folë me ty, kam të shëvdek im shojnë, shoqe. E kuptova. Edhe jam e vetë mu me tunë në vilë bështo, vetëm rjetoj veta. E kuptova, të mora vesh. Ekshë. Mi e zemë, të falenderoj shumë për telefonatën, për të e të zë bëfor. Falem dhe e zë për... Okej, gjithë të mirat.